Festivali ndërkombëtar Netët Korçare të Poezisë do të çelë siparin këtë fundjavë në Korçë. I themeluar që prej vitit 1996, ky festival i konsoliduar tashmë do të sjellë 33 autorë nga vende të ndryshme të botës, të cilët do të prezantojnë krijimtarinë e tyre në këtë qytet. Risi e këtij festivali do të jetë botimi i antologjisë të Netëve Korçare të Poezisë me poezitë e poetëve të ftuar, të cilët do të jenë në gjuhën shqip dhe anglisht. Risi e këtij edicioni do të jetë pjesëmarrja e autorëve nga Irlanda, Slovenia dhe Rumania, ndërkohë festivali do të mbahet në dy ambiente. Festivali do të organizohet në qendrën e mikpritjes, inovacionit dhe kreativitetit. Natën e parë, poetët e ftuar do të recitojnë poezitë e tyre në gjuhën am. Dita e dil do të jetë e gjitha e mbushur me aktivitete, duke filluar me mbjelljen e pemës simbolike të poezisë, vizita në muzeumet kryesore të qytetit, në të cilat do të zhvillohen edhe 5 panele për shi edhe një panel që do të realizohet në bibliotekën publike Thimi Mitko. Do të kulmoj me paradën e poezisë në mbrëmje. Juria e cila do të vlerësoj poezitë më të mira me 5 çmime, do të udhëhiqet nga Entela Kasi, ndërsa antar do të jenë poeti e studiuesi zviceran Rafael Newman, si dhe studiuesja poete dhe pedagoge Erenestina Gjergji Alili. Ky festival është themeluar nga një prej emrave të njohur të poezisë shqiptare, liriku korçar Skënderusi.